برکت اسی الله عز وجل تن قران کریم و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسول امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم. Kur ndikon Allahu dhe pejgamberi Allahut, nuk i takon besimtarit të ban zgjedhje. Jo të kundërshton. Nuk i takon besimtarit të ban zgjedhje. Unë që këtë bedu, unë që këtë bedu. Për shkak se ash prej anës Allahut azza wa jall. Për atë transmeton Imam Ahmedi Musnedin e tij nga Abdullah ibn Umar, i cili erdhi një njeri te Abdullah ibn Umar i tha, "Në Kur'an tha namazin e frigës pe xhej." Namazin e atij që është lodho prezent për gjejnë, ama namazin e uthalit s'pe gjejnë. Kuran s'pe kena namazin e uthalit. Qishtja bojnë? Ka thonë, e ka gjejt aji që ti se në ki gjejt. Ne, thot për jamere Allah, kër nga ka orë s'kemi dit kur gjojnë. Aji nga ka mësu namazin e frigës dhe nga ka mësu namazin e pjesmarës, bukim, kuri e vendasë. Thot, edhe aji nga ka tregu dhe namazin e uthalit. Edhe ai na ka tregu Muhammed dhe Vutar. Pra pejgamberi Allahu na ka sqaru çdo sen prej neve nuk lipët diç tjetër vetëm se të praktikojmë. Gjithashtu i transmeton Imam Tabarani nga Hasan al-Basri u thot, për deri sa ne ishmi te Imran ibn Husaini, shoku pejgamberit Allahut, erdhi një njeri dhe i tha, ja Eba Nujaid, hadithna bil Quran. O Eba Nujaid, na trego vetëm me Quran. Imran ibn Husaini tha, ti o lexues edhe shokët e tu të Kur'anit, a ban ju me më tregu para se që ju tregojnë në me Kur'an, sa është sasi edukati që duhet me dhënë zekjat me Kur'an? Sa ja jepni ju altonit, dukatit, zekjatit me Kur'an? Sa është të zekjati i devove dhe lobve me Kur'an? Sa është zekjati i tregtis me Kur'an? Në tregojnë eve me Kur'an? Pra atë vëllet të ndërshëm, thotë, atërë thot, masi ju s'kini Kur'an që me thonë zekjatin, thot ti po lip Kur'an prej meje me tregu, pra atë thot, Allahu të më shirof dhe mi ki hapsin, thot Hasan al-Basriu, ketë njeri që ka pyt, e kam po njëndër djetartë më të mdhej në kone vetë. Ka thonë këtë Kur'aniste se Allahu Azza wa Jall nuk ka morë përsi për të arun sunetin e pejgamberit të Allahut, ka morë përsi për Kur'anin. Kush ju tregoj juve se Allahu ka morë përsi për të arun e veç Kur'anin, ndërsa transmetuzit e Kur'anit janë dhe transmetuzit e hadithit. Në atë formë që arujt Kur'anit, arujt dhe hadithit pejgamberit të Allahut. Për këtë arsye, aq mund se kanë thonë për rujtjen Kur'anit, edhe aq mund kanë thonë edhe për sunetin e pejgamberit të Allahut. Po nëse supozojmë se Kur'ani ka skarujt dhe suneti sa shrujt, qëfar kuptimi ka Kur'ani për derisa nuk mund të praktikohet? Për derisa ne nuk mund të praktikojmë Kur'anin pas sunetin e pejgamberit Allahut. Atëherë Allahu për çfarë e ka rujt Kur'anin për derisa nuk mund të praktikohet nëse se ka rujt sunetin e pejgamberit Allahut? Pra Allahu e ka morë përsi për të arun Kur'anin dhe çdo sen që i nevojitet Kur'anit. E Kur'anit më së shumti i nevojitet suneti pejgamberit Allahut, për të qenë Kur'an praktik që mund të praktikohet. Ka thonë se më paskon që suneti është argument pejgamberi Allahut s'kishtë ndalu që mos me shkujt suneti. Hadithet mos me shkujt. Kush ka thonë se ka ndalu pejgamberi Allahut mos me shkujt hadithet? Ai në fillim ka ndalu që mos ta përzi me Kur'an, pas të e ka leju. Dhe argument për këtë, pejgamberi Allahut e ka mos një hitbet gëtë, në Mekë, dhe ka qenë njoni i ka thonë Ebu Shah i Jemenit, ka thonë Rasullullah, a bandë ma shkëruni këtë anë që e fomojtë, këtë fjallim, ka thonë pejgamberi Allahut shkëruje. Ebu Hurejra thotë, ma i ditu në hadithën e pejgamberit Allahut kam qenë unë, veç njoni ma ka të i kalu. Kush ka qenë? Abdullah ibn Amr ibn As. Pse ja Ebu Hurejra i dike ma shumë hadithë, tha se a i shkëruj ke unë nuk shkëruj. A pas kanë shkëruj, as pas kanë shkuj? Pas kanë shkuj. Po pak kanë qenë ata të cilë kanë shkuj në kohën e pejgamberit Allahut. Po shumica atinve kanë qenë të cilët e kanë memorizuan hadithin e pejgamberit Allahut. Dhe ne kemi tregu, gjithashtu, ne kemi tregu se pse Kur'an i Kerimin Ebu Bekri e të boj e grumbulloj dhe e shkrujti. Për shkak se diqën hafizin. Pse Uthman ibn Afoni e regjistroj, e kopioj Kur'an i Kerimin që e të boj Ebu Bekri Siddiku. Për shkak se u përhap fitna. Pra në kohën e nevojave, Kurani Kerimi u kopiu dhe u shpërnda. Hadithi pejgamberit Allah pse u shkëruajt në shekullin e ditë dhe tretin? Për shkak se në atë kohë ishte nevojë. Para kësaja, kishë nevojë të shtërnohet hadithi pejgamberit Allah? Nuk kishë nevojë. Edhe me argument, thot Abdullah ibn Abbasi, erë një që një ri, te unë Abdullah ibn Abbasi,
Dhe Abdullah ibn Abbas i thot, hajde shkojmë, kërkojmë hadithet pejgamberit Allahut, mësojmë hadithet pejgamberit Allahut. Tha, halli jem dhe halli jot mësu hadithet pejgamberit Allahut. Sahabët kejtë më dhoj gjallë, këto jam mësoj din, kush ka me artë ti me të lip, dituri me të lip, hadith më uqë para te me mësu, halli jem dhe halli jot. Abdullah ibn Abbas i thot, e la shkova vetë. Pas të e Abdullah ibn Abbas i kur e shef kini ditë me gjdis në gjami, ishte uqën kejtë për rreth, pengoj që në Abdullah ibn Abbasin, e ki njeri tha ki kishte kon më i meqëm se unë. Për çka këse, se ka menu se vërtet vendikush dhe ka nevoj me mësu për ti, a marrë koha ti, që ti kishte kon më i meqër se unë, e mësove hadithin e pejgamberit Allahut, erë koha që njerëzit lipin hadith pejgamberit Allahut me mësu. Pra në këto në shekullin e parë dhe në shekullin e dytë, e transmetojshin njerëzit hadithet e pejgamberit Allahut gjerisht, i mirëshin, i ndëgjojshin, i përvetsojshin, i memorizojshin. Derisa ka thonë disa pejgamberi Allahut nuk ja ka ndaluar që mos i shkruajnë hadithet vetëm për shkak se njerëzit mos të mbështeten vetëm në shkrim, po njerëzit përkushtohen që të i memorizojnë hadithet e pejgamberit Allahut. Pra kush ka thonë se hadithet e pejgamberit Allahut nuk janë të memorizuara? Ka thonë po kemi një hadith i cili na përkrau këtë ideologjinë tonë. Cili hadith? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që thotë çdo sen që transmetohet nga unë këshilni a përputhet me Kur'anin. Nëse përputhet me Kur'anin merrni. Nëse nuk përputhet me Kur'anin lënë. Kë hadith është i rrënjshëm, nuk ka hadith. Kë nuk ka hadith. Këta një kanë trillu armikët e islamit të cilët kanë tentu islamin të adopsojnë nga mrena, edhe lusim Allahun azza wa jalla që Allahu të na mëson nga dini i tij që nuk di. Lusim Allahun azza wa jalla që Allahu të na i dashuron sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mas shumë ti ka nevojë këtë ditë që ne të flasmi për sunetin e pejgamberit Allahut. Që të mbosh të armiqët e islamit dhe të din se ki Kur'an dhe suneti pejgamberit Allahut janë të ruajtur prej anës Allahut, që Allahu azza wa jalla ban sebebën tokë që e ruajnë Kur'an i Kerimin dhe sunetin e pejgamberit Allahut dhe të dështon për të dështojnë projektet e thurora të tyre. Dhe lusim Allahun azza wa jalla që Allahu azza wa jalla të na vendison në fen ton, të mësojnë parimet kryesore të dinit ton dhe mos t'i ndëgjojmë çdo ndacak që përpyqet që të na largon nga feja Allahut azza wa jalla, pasi Allahu azza wa jalla ka nderuar me Kur'an, na ka nderuar me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.